Jogador da Mundial. Bombula ishte në balkon? Kuptua që kishte rrjedhje gazi apo si? Jo, s'kupton gjanën e kupton kur plasin ajo. Edhe plasin direkt prizave të jashtë. Duke nga toka, arru në flak. Sa dëme ju ka shkaktuar? Po të bëjë në vizim sa, bëdë një sa gjera. Kam halë derës, kam halë për tjeret. Nuk me interesoj fare tjeret. Ju vetë u dëmtua? Ja, kasë. Si që e një Victima Lee.